Rreth 150 biznese nga Durrësi, Tirana dhe më gjërë morën pjesë ditën e sotme në panajirin e punës dhe karrierës në UAMD, me qindra student lëvizën për disa orë me radhë në për stendat e institucioneve shtetërore dhe sipërmarrjeve private, për të njohur nga afër me mundësit që ofronin ata për praktikat profesionale dhe punësimin e tyre. Shumë nga studentët pohuan për Durrës lajmë, se pjesëmarrja e shumë bizneseve u jepte mundësi të rinjve për të aplikuar në disa prej tyre, me qëllim që dijet e marra në leksione dhe seminare të mund t'i vënë tashmë në praktik. Fakulteti jonë gjithmonë ka pas mundësia punësimi, edhe duke qenë se na u dha kjo mundësia më e madhe, tam ta shfrytëzojmë në maksimumin tonë. Gjete në një ofertë interesantë? Sigurisht, kishte oferta në bazë të degës time, financë kontabilitet, edhe kishte jo pak, po shumë oferta, edhe mora disa me interesantë, shpresojmë që të arrim diçka e. Të jemi për arsye në një punësimi ose një mundësie për që na jepë Universiteti UAMD-s, të po shikojmë për edhe një syre dhe për qartë për një loj vendi punë që mund të na të reqës, të na pëlqej, për këtë. Për çfarë je interesuar konkretisht? Më shumë jam interesuar për administrimin, sepse vetë jam në degën e administrimit biznesit, për një biznes ose një diçka, të jem administrator diku ose një mundësi përse e ardh për më lart. Pretendon vetëm punësim apo mund të gjesh edhe diçka për të bërë praktik profesionale? Për momentin, nga që jemi për momentin në vitin e tretë, në përfundimin e bacalorit, një mundësi eksperiencë është e mirë një për momentin, pastaj të vazhdojmë për punësimin më gjatë. Atëherë, sa po ishe në stendën e një biznesi, gjete diçka interesante? Në fakt, të gjitha më duken interesante, po më shumë të përqendrohem tek fusha që po studioj, tek marketingu. Je interesuar për punësim provizor, për praktik pune, apo për punësim të përhershëm? Mendoj se një praktik do na nevojitet, do na mundëson të një vend pune më të mirë. Mendoni se do t'ju shërbejë ky panajir qoftë për të punësuar, qoftë për të bërë një praktik profesionale në biznese? Po, pse jo, ka shumë mundësi të mira për studentët edhe shpresojmë. Durrësi është një nga qytetet me numrin më të madh të bizneseve që ushtrojnë aktivitetin e tyre në fushën e turizmit, dhe sigurisht që ato nuk mund të mungonin në panajir. Ne kemi kalu dhe COVID-19 dhe kohët e fundit shumë student kanë ndryshuar pozicionin e mënyrës së menduarit për vendet e punës në hoteleri. Ju sot ofroni vetëm kontrata pune apo dhe praktik profesionale? Edhe praktik profesionale nëse do të jetë nevojshme për shumë persona që kanë nevojë për të mësuar një pozicion të caktuar në hoteli turizmi. Në panajir merrte pjesë dhe autoriteti portuan Durrës, një nga institucionet më të rëndësishme të qytetit bregdetar. Stenda e tij ishte ndër më të vizituarat nga studentët. Marinela Kërçuku, përgjegjësja e sektorit të trajnimeve në APD, theksoi se val bashkëpunimin që ekziston mes Qendrës së Ekselencës për Çështjet Detare, UAMD-s dhe aktorëve të tjerë. Studentëve u ofrohen mundësi të shumta për praktikat e tyre profesionale, ndërsa për ekselentët bursa studimi. Qendra e Ekselencës për Çështjet Detare, Autoriteti Portual Durrës vjen sot pranë studentëve me programe shumë të mira për t'i ndihmuar ato në zhvillimin e tyre të karrierës, vjen me praktikat mësimore për të cilën ato e kanë detyrim akademik dhe ne i kemi pritur dhe vazhdojmë t'i mirëprisim gjithë studentët e fakulteteve të rëndësishme, vjen me praktika profesionale të cilat japin mundësi studentëve të zhvillojnë një praktik profesionale në një fushë caktuar, duke thelluar dhe zhvilluar kapacitetet e tyre të njohjes. Dhe ndërkohë vjen edhe ajo që është më e rëndësishmja, vjen edhe me programe mbështetje kryesisht për studentë të ekselencës në fusha kërkimi dhe zhvidimi, sidomos në fushën e detarisë. Ndërkohë e pranishme në panajir ishte edhe Bashkia e Tiranës, që përfaqësoi nga Jonia Dahito, përgjegjëse e zyrës së karrierës pranë kësaj bashkie. Sot jemi këtu për të qenë pranë afër këtyre studentëve për kualifikime të mëtejshme dhe për çfarë do lloj etape për përmirësimin e tyre të karrierës në të ardhmen dhe ku ne mund t'i asistojmë. Qoftë në shkrim e CV-e, qoftë në prezantime dhe në intervistat e para të punës, nëse kanë dilema të ndryshme, ne kemi tre mjete mjaft të mira që janë teste interesit, të cilat i ndihmojnë të rinjtë të orientohen drejt interesave të tyre dhe të shikojnë ato problematika që kanë. Gjithashtu, bashkia jonë në bashkëpunim ndërsektorial me drejtorinë e burimeve njerëzore ofron praktika pune profesionale ku të rinë të vinë të testojnë veten e tyre. Të dhënat e fundit të Instat tregojnë se në tremujorin e parë të vitit 2021, shkalla zyrtare e papunësisë u rrit në 11.9%, ndërsa tek të rinjt ajo arriti në 23.3%.
Emigrimi të rinjve është një nga plagët e shoqërisë sonë, prandaj panajiri i punës dhe karrierës hodhi një hap të parë për integrimin e të rinjve në tregun e punës për të ndërtuar të ardhmen e tyre në vendin tonë.